trina thash, e cila është diplomuar, tashmë do të filloj dhe punë, është diplomuar, ka bërë masterin për marketing. Dhe është i vajzë edhe kjo shumë edukuar, shumë e sigurt. Me mamin, me babin, kjo është gota. Me të dy, kjo është gota e përgëdhëlur e gjithëve në familje duke qenë vogla. Po natyrisht që edhe me mamin edhe me babin se fëmijët janë, dëgjoj, është si molla. Merë një mollë, ndaje, nuk e kupton kush është gjysma tjetër. Sepse fëmijët janë engjëj. Kështu që nuk mund t'i ndash. Sepse ndahet dashuria, por ja. Mes nuk ndahet, edhe fëmijët nuk ndahet. Po zakonisht varet si ndërtojnë aleancat në shtëpi. Kush mbron mamin gjithmonë, kush mbron babin. Po ja, vim edhe te kjo foto, Po. E fundit. Këtu jemi në? Në fshatin Slov, në shkollën e Slovës, të rrethit të Dibrës. Unë këtu kam qenë vajta 6 vjeç, kur babaj punon të atje, dhe i ka 17 vjeç. 11 vite. 11 vite kam jetuar këtu. Njeriu sado të ecë përpara, gjithmonë duhet ta kthej kokën pas. Dhe duhet të kuptoj nga vjen. Ku lindi, ku rrit, ku shëndimojnë ato fillimet e veta, ku shëndeti pranë. Dhe unë kisha i detyrim moral të rikthehem pas më shumë se 45-50 vitesh. Unë jam 60 tani, me fjalë, i bie pas 50 vitesh. Të rikthehem në të shkollë dhe të bëj një aktivitet që të paktë një ditë ata njerëz të bëja të lumtur. Dhe mora shumë gazetarë sportiv, mora shumë uniforma sportive, topa, bazë materiale për orën e edukimit fizik, pra në lidhje me profesionin që kam unë, se unë nuk jam afarist, as biznesmen. Po çfarë bëra? Mora një ish nxënësin tim që më ndihmoi financiarisht që bleu uniformat. Dhe vetë, edhe me dy miq tjerë, të gjithë bashkë bëmi gjë të bukur. Dhe ajo ditë ka qenë e parruar për ata djem dhe vajza, për ata prindër, dhe kujtuam dhe një ishë mësus që mua më ka ndruar jetë dhe unë e kam patur debules. Mësus i edukimit fizik që unë kam patur, Ramis Sheu, dhe bëm dhe një ndeshje në volejbol, quam dhe rrjetat e volejbolit, edhe topat dhe uniformat i quam atë ditë, kemi vizuar dhe fushën atë ditë, dhe bëm kupën Ramis Sheu, kupën e mësusit që ka ndruar jetë, por është kupa e pavdekësis, tash. Sepse të mirët kur nuk harrojnë. Shumë e vlerësueshme. Shumë shpejt do frim se së bashku na fluturojnë minutat. Mund të rrim të flasim gjithë emisionin dhe prap nuk na dalin minutat e vëna në dispozicion. Një dokumentar që për cilin ke punuar ka qenë, që të ka marrë vëmendjen gjatë këtij viti? Për mua gjatë këtij viti ka qenë dhe vazhdon të bëhet, kam lindur kuqezi. Më ka dhuruar shumë emocione. I dedikohet, dokumentari i dedikohet futbolistëve të ekipit tonë kombëtar që na çuan në finalet e kampionatit evropian për herë të dytë, Euro 2024. Po, me siç po e presim atë të gjithë. Djem kampion që na kanë bërë krenar. Jam i bindur jo vetëm ne gazetarët sportiv, por edhe këta nëna që janë këtu, këta zonja të nderuar dhe këta zotëri, janë të lumtur. Ngren frymën, ngren moralin e gjithëve ne, patjetër. Kam patur emocione të pashoq, sepse këtë herë kombëtari është mbar shqiptare. Është edhe në Luginën e Preshevës, edhe në Maqedoninë e Veriut, edhe në Kosovë, edhe në veritë Shqipërisë, dhe në Vërmosh kam qenë. Kam bërë dokumentarin e mitaj. Ke vizituar familjet, pra unë bëj jo futbolistin, e bëj për futbolistin, po bëj pushja pjesën familjare. Pjesën tjetër që nuk njihet, se futbolistët e njohin gjithë atje. Qartë, tu dua të qëndroj. Te situatat shumë shkurt dhe shpejt për secilin. Zbulimi i dëfrimit për Ylber Ramadanin. A, Ylber Ramadanin. Kishte dy vlezër. Ata qanin dhe sot. Kur ishte i vogël ai, nuk kishin lek t'i pagurin shkon të stërvitje dhe t'i blenin top. Çfarë kanë bërë? Kanë hequr perin e trikove të leshit dhe i kanë bërë top që ai t'luante. Se s'kishin mundësi t'i blenin top. Imaginojnë, akoma qanin dhe sot. Ose s'kishin mundësi s'kishin t'a qonin me bilet deri ke stërvitja. Se fshati ishte pak larkë Ferizajt. Edhe ata dilin mes, në 4-5 mjesit shisnin pemi, thonë në Kosovë, fruta, shisnin fruta. Edhe zarzavate, me qëllim që të realizonin ëndrën dhe e arritën qëllimin. Ja realizuan ëndrën dhe ai nga Ferizaj, sot është Itali, një nga lojtarët më të mirë Serie A dhe lojtari i ekipit tonë kombëtar. Pjesë kombëtare son, qendër mbrojtës, ë? Jo, është mesfushor. Mesfushor. Ramadani. Ramadani. Zbulimi i dëfrimit për Mirlin Dakun. Mirlin Daku, një histori shumë interesante dhe emocionuese. Kur kishte qenë 16 vjeç, Serbia dogji Kosovën, dogji shtëpinë. Dhe jakshin djekve këti shtëpinë. A ishte 16 muesh. Familje ti, iku shtëpia. E jeton dhe një shtëpi tjetër në Gjilan. Kjo rrit,
Kontrata e parë që bëri, që u bë me lek, u tha prindërve, do ktheni atje ku keni qenë. Bëri shtëpinë nga e para, kalon vetëm një pjesë të shtëpisë me tym për të kujtuar kohën e luftës. Dhe prindërve u tha tani ja dhe makinën, ja dhe shtëpinë, do jetoni atje. Dhe golin e parë që do bëj, do ja dedikoj heroit që luftoi aty në atë vend, i Ramadanit, që ishte një nga ata komandantët e famshëm të ushtrisë UÇK-s. Dhe ja dedikoj pikrisht një heroj atje që mori edhe famë pastaj, edhe isha edhe te shtëpia e heroit, ku natyrisht bashkëshortja shprehu një mirënjohje të jashtëzakonshme për Mirindakun. Zbulimi i dëfrimit për Qazim Laçin. Qazim Laçi, baba i tij në Athinë. Natyrisht që jetonin atje me gjithë gruan. Qazimi ishte i vogël, jetonte te gjyshi. Gjyshit ishin dashuruar aq shumë me Qazimin, sa që nuk e linin tiktet e prindit, në Athinë. Prindit u mërziten aq shumë atje, sa që nuk jetonin dot pa djalin. Dhe erdhën dhe rrëmbyen djalin. Dhe qua në Athinë. Natyrisht me mirë kuptim, po ishte shumë shumë e bukur. Prindrit rrëmbyen djalin se serinë gjyshit. E kupton sa i duan gjyshit fëmijët? E kuptojnë, e kuptojnë. Zbulimi i dëfrimit për Nedim Bajramin. Nedim Bajrami në Zvicër. Do luante për kombëtarë shqiptare, po i thanë me këtë do luante tani, me dy kombëtarët, se ishte edhe nga Maqedonia e Veriut, është nga Tetova. Dhe i thot gjyshi, amanet thot Shqipërinë. Dhe ai tha, për amanetin e gjyshit, tha nuk e tret dheu, do luajmë në Shqipëri. Edhe luan sot me Shqipërinë Bajrami. Ja, po jemi. Zbulimi i dëfrimit për Silvinho, trajnerin. Silvinho është një kampion i madh, një trajner i jashtëzakonshëm, për mua më i mirë që ka ardhur në Shqipëri, sepse është suksesi më i madh që ne kemi marrë me kombëtaren shqiptare dhe është herë e dytë që ne shkojmë në European, por është herë e parë që ne kryesojmë në grup duke lënë pas Çekin dhe Poloninë. Kjo s'ka ndodhur kurrë. Tani dëfrim një bazë të vogël sot që jemi dhjetor për qershor 2024, me Italinë, me Spanjën, me Kroacinë, me kë është më të vështirën? Më të vështirë është me Spanjën. Me Spanjën. Po, me Kroacinë mund të marrim një rezultat pozitiv, por pse jo dhe me Italinë? Mund të kemi edhe një surprizë. Kombëtarja tashmë është bërë skuadër surprizave. Po dhe kështu cilësuar Shqipëria, domethënë që mund të jetë surpriza europiane. Mediat botërore kanë shkruar për Shqipërinë sepse ka qenë surpriza më e madhe që ka ndodhur në këto eliminatore dhe thash për herë të parë ne arrim të jemi në krye të grupit që s'kishte ndodhur asnjëherë në historinë e futbollit të shqiptar. Dhe kjo uroj të mos na rrëmbej suksesi dhe entuziazmi dhe të jemi me këmbë në tokë. Sido që të dalim atje, sido që të dalim atje, është fitore. Ne e kemi marrë fitoren. A shkojmë në European? Po. Kjo është fitore më e bukur për Shqipërinë. Po, po, pjesë thuaj pse mos fitoje aty. Oleksi vjen duke ngrën. Oleksi vjen duke ngrën. Në kaq që heroi ishte Agim Ramadanin në Gjilan, se tani emri Agim Ramadan. Agim Ramadani, i cili ran krye detyrës, erdhi nga Zvicra luftoi, por Mirindakun nuk e harroi. Edhe atë tatuazhin ishte guri i kufirit. Guri i kufirit që ndante Kosovën me Shqipërinë. Dhe prandaj ka dhënë atë gurin mbrapa, sepse nuk e imagjinon të fosh me gur me kufi me Shqipërinë. Edhe ja dedikoj Agim Ramadanit. Faleminderit dëfrimet Hasanin që ishim së bashku për gjatë gjithë këtyre minutave dhe dëshiroj festa të gëzuara në shtëpinë tuaj dhe siç ua do zemra. Urime dhe unë për ju, për ty si staf, si familje, për gjithë të staf dhe këtë publik mrekullueshëm që ka këtu, për gjithë teleshikuesit dhe për gjithë shqiptarët kudo që janë, gëzuar dhe do thema të shprehen që thuhet në veri të Shqipërisë, Zoti uroj gjithëve.